si pra që bodhe pëllet me zdy shteteve Kosovë dhe Serbi, a me se mund të funksionoj një asociacion shqiptar në Serbi? Dhe a do të ishte ide e mirë, do shta? Jo, e dini që ka kohë shumë të gjatë që përfasuës shqiptar të Luginës e së përshëjës shumë herë edhe këtu në Prishtinë, vetë kërëj ministrit Kurti, por edhe kërëj ministrave të tjerë të më hershëm, po edhe presidentës dhe presidentëve të tjerë, ja kanë bërë me dje disa herë që e, Luginja Prëshevës dhe të jetë temë në Bruxelles. Uh, po të ishte kështu, do të ishte besoj mjaft interesante kjo qështje, për arsy se ne do të vendosht shumë para një akti mjaft uh, të ashë për Sërbin, uh, por për të ndodhë kjo qështje që të formuat një mm -hmm. asosiacion një komunave shqiptare në Lugin Preshevës, Sheves, uh, do të kemi mbështetjen e Bruxelles zyrtarë dhe Washingtonë zyrtarë a e kemi këtë përkrake, unë besoj që në këtë fazë nuk besoj që është mjaftuë shumë ngritja e zërit të kësaj qështje, por si temë është shumë interesante. Mm. Dhe do të ishte me rëndësit madhe që, për shumë, e para, nuk do të asosiacioni i komunave me shumit sërbe në Kosovë, si që ka thonë Kryeministri, nuk mund të jetë monoetnik. Do më nuk kudzojmë që të hidhemi në një qështje që ka të bëjmë vetëm e një entitet. Dhe njësë institutet kemi dhonë 10 pika, edhe kryministrit, edhe presidentës, edhe shosërisën përgjësi, formën se si do të duhet të shihej aj asociacion i cili nuk është mono, mono etnik, e kemi bërë publike këtë qështje, tash mos ty në detale se është pak ma e gjatë këtë qështje që shfar propozimi është, dhe konsideroj që në këtë aspekt, mm -hmm. duke posë parasysh vendimin e gjukatës kushtetuese, ne do të jemi fleksibil në këtu aspekte, sepse si që pomë bisedat në, në bisedat e kryministit dhe presidentës Vjosa Osmani në Amerikë, kryesisht ishën në këtë sferë, dhe nuk ka kompromise me vendimit të gjykatës kushtetuese, përmvarsisht anapëlqen, asnapëlqen, por që ka mundësi që ta gjejmë formën e metoden e organizimit të një asosiacionit të tjil, unë shpresoj se kjo qështje nuk duhet të, të kjetë dilem. Kjo të tem që mm -hmm. e ka hapë sot server është me rëndësi të jazakonshme, por po e them që për një qështjit të tjil duhet ta kem pa tjetër uh, përkrahjen e jazakonshme të Bruxelles dhe të Washingtonit zyrtar, me qëllim që pastaj të bët një komparacion. Por e mira e smires është që asociacioni komunave, me shumit sërbet, që nuk do tjetë monetnik, të formohet pasi që Serbia të apranojë shtetin e Kosovës. E jo, për para, për asysa duke njohër dhe duke editur sërbin dhe format e veprimit saj, aja mund të hynë në këto elementë dhe pas taj mos të apranojë pavarsin e Kosovës.